Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni se gjykata themelore e Prishtinës ka kërkuar që çështjet e skandalit të aeroportit t'i kalojë gjykatës themelore të Gjilanit. Pse është përfshirë djali i kryetarit të LDK-s Isa Mustafa në këtë skandal? A do të ballafaqohen me drejtsinë politikanët që shkelën ligjin? Çfarë gare me Bryla po bëhet për listat zgjedhore? Nesër do shtojca e globit, plus shtojca planeti X. A do të vijë kiameti ditën e pranverës? Shumë shpërblime i presin lexuesit patlum. Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.